Për shëndetje. A u lëllët? Po thras për ligjin antidohan? Thash, po du me mu interesua, është ende fuqi kjo ligja, qka ka ndodhë në Prishtinë të? Qysh, do me thonë, qa republike jem, ka hi a i ligjë fuqi, e s'po mundet me ndalë tash? E ku, loa, emrat po me ndoj, Po, seriozisht, nëse ja nisim ti tregu tash gjatë një muje që i kom vizitu, minimum janë 20 emra. Ku të shkelë që Prishtinë e ki që e kanë shkelë ligjin? Po ku konkretisht, për momentin që tash ku e patë ju? Ndash në Lpion, ndash në Rkorez që janë kafiqat, ndash Breg Djelit, ku dush? Tash me emra, adin s'po du, mu bua si ju, kjo detyre ju vjash. Në Rkorez ku të shkojsh, shembol, dar dani. Edhe në Dardani, ku të hesh, tjetër, ka kafet e vogla, ku të hesh. A di bërë arsuja pëse për tras? Arsuja është se na e kemi një bebë, do me thonë në me thmi, kërkun së mojnë me shku. Seriozisht kërkun. Më kuftoj, zëtri, na pi marëm, do me thonë, kush për lajmëron, na pi marëm, shenimet për i dërgojme, ta një qka vojnë, ta në të sashtë, që jasun e azari në azari, jo. Qa që jëm mi dyshim, co që përqin jënë të korruptum të ashtë dhe inspektorëci. Ashtë marri është, si, ku të shkojsh. Para me ndohë, ka vende ku shkoj me hongër ushqim, që aty t'u pidohem. Nuk kanë regë. Emni nga bon me ditë si nështë da e bojë edhe në nëjë vrejtë e kështu me shkrim. Me ditë ku këmë thirë. Ashtë departamenti për mdrojtjën e konsumatorit. Me kënë këmë bisedua, bon me ditë. Me sosa e po me emni zyrtare për mdrojtjën e konsumatorit. Ok, falim derit shumë, shpresoj që kam ndiku, kjo zoi një qytetarit më levos, bash, edhe pse jenë zhgëny me këtë republikë cipiri, pa bash, së në regull një leqë për antidohan me mbrojt qatë konsumator të shkretë se pinë cigarë, e le ma shumë për korupcion e për sene më së të flasë më mirë. Hajde, talofshim mirë. Përshëndetje, a u lëdhët? Jo, urna. Jo, me i brengosër për ligjin antidohan, thira dhe ku do taj numri që është për ligjin antidohan të shpedit cëla ministrike. Po, dhe rotacin që da, o? Edhe jo, me interesu me pytë edhe në komunë Prishtinës, a du të me do një inspektor të juva, që ka puna në Prishtinë që kërka nuk është për ligjë. E kemë një fëmit vogël, po të kalë dhe drejtë, po kom thira dhe aty që që një ovim të u mërë me ta. A ma deshta me pytë... Po ku s'po pijet tu në Prishtinë se? Ku të shkojsh, seriozisht, ku të shkojsh? Ta shumë nuk jëmë gjendje me emna me tje, po ku të delsh, dash në Lpion, dash Breg Djelit, dash Korës, ku të shkojsh? Se ani ma idiot që e të ndodhë është shkon me hongër buk, me thmit vogël, nuk ki ku hanë buk. Seriozisht. Kështu që të shfarë, mos e one du të me morë si qytetarë s'po dhja s'ku mu anë kutash. Jo, mënësh me thirë, mënësh me thirë qëtë. Edhe pse nuk është personali jemi. Po, a jemi më lefosër thirë kur dush, ishë pa problem. Unë po, visedaj me inspektora edhe më ndaj u lembre. Nëse është, adin gjendje me i dhonë emnat, jemë gjendje edhe 20-30 emna me i dhonë, si ku të shkenë Prishtinë. Ose ka ndonë një loj korupcionit që jënë të inspektor të morë, diçka kjo nuk në regullë, seriozisht. Kur nuk jem gjendje një shtetë me mojtë një ligjë antidohan, qa prejse ma shumë pikti shteti? Tani jo liberalizim jo, së është në regullë kjo, seriozisht. Thmi vogël, se hajtë për neve i na shkatru me këtë shtetë. Po një bebë nuk i ku e qënë. Unë po visetoj me inspektora dhe qa vite si lemre. Po, veç një sem që këtë inspektorat. Ku dush kom Prishtinë, nësë po tëmë tash një logje, ku dushin, ku të shkojsh jëmë të shke ligjin. Nuk e di që ato ndodhë. Bash, dhe ishta me pyt, a u ndaluaj ligjë qëtash, adin do me onë leju e dohonja, qëka është në pytje, që ato s'pe kuptoj. A regull, une foli me inspektura, ma ndi që ati që si ju informaj edhe ju ka. Ok, ok, më në shmetit që të numër. Falem dhe jenit, tuk.